Rritja e nivelit të kredive të këqija në vend ka ardhur si pasoj e indiferencës së Bankës së Shqipërisë. Deputeti i Partisë Socialiste Ervin Koçi për Channel One deklaron se niveli i këtyre kredive është mbi 25%, gjë që bën të jetë niveli më i lartë në rajon. Sipas Koçit, qeveria Rama po merr masa për një bashkëpunim mes Bankës së Shqipërisë dhe bankave të nivelit të dytë, në mënyrë që niveli i kredive të këqija të pësoj ulje. Edhe indiferenca e Bankës së Shqipërisë ka qenë një arsye që ne jemi në këtë nivel kaq të lartë, është niveli më i lartë në rajon. Besoj që edhe masi ka marrë qeveria shqiptare për të mbikëqyrur më fort Bankën e Shqipërisë, ky nivel i kreditëve të këqija të mos rritet më. Antari i Komisionit Ekonomisë shton se monopolizimi i tregut është një tjetër faktor për rritjen e këtyre kredive, ndaj duhet të krijohet liberalizimi total i ekonomisë. Ne kemi strategji të caktuar, cili ka të bëjë sidomos me rritjen e konkurrencës në treg, liberalizimin e tregeve, sepse shumë kredit të këqija janë krijuar për shkak sepse shumë tregje janë deformuar ndër vite, duke krijuar monopole të pastra dhe biznesi cili ka qenë konkurrent në treg dhe sot ka dalë nga tregu, nuk ka shkruar kredit. Ndër të tjera, Koçi shton se vitin tjetër pritet që ky nivel të pësojë një ulje të konsiderueshme. Brenda vitit tjetër ne besoj të kemi një ulje të kredit, nivelit të kreditëve të këqija për shkak sepse ne do japim më shumë oksigjen ekonomisë, do të krijojmë një rritje edhe ekonomike që të shërbejë të gjithëve dhe jo vetëm pak personave që pastaj kthehet në një problem shumë të madh për ekonominë shqiptare. Rritja e nivelit të kredive të këqija ka detyruar bankat të tkurrin dhënien e kredive të tjera. Sipas ekspertëve të ekonomisë, kjo tkurrje është ndjerë më së shumti tek investimet apo tek hapja e bizneseve të reja.